Ky është një fillim sezoni i çuditshëm pasi ekipet që konsideroheshin të vogla në letër kanë ndëruar paraqitje shumë pozitive. Shembulli konkret është Erzeni, një skuadër thuajse perfekte në këto 5 javë të para. Ndërtuan një ekip në limite, jo shumë të qartë nëse do të luan apo jo në elitë. Por këto detaje tashmë kanë pak rëndësi. Erzeni nuk është më thjesht një surprizë, por është një realitet i prekshëm, të paktën deri më tani. Shifrat e ekipit Shijakas nuk janë rastësi. Është ekipi vetëm që në 5 javë nuk një humbje. Jo vetëm kaq, janë ekipi vetëm që nuk ka pësuar ende asnjë gol. Xhevier Kaplane ka ndërtuar një bunker të vërtetë. Shifrat e tyre kalojnë për te Shqipërisë. Gjithashtu janë një ekip cinik në maksimum. Me vetëm 3 gola të shënuar, kanë arritur të grumbullojnë 11 pikë në total, 3 fitore identike nga 20. Pas vetëm 5 javësh, Erzeni nuk preferon më të mbajë statusin e hirushës. Por sigurisht, këto shifra dhe kjo ecuri nuk mjaftojnë për të ndryshuar objektivat. Qëllimi i tyre kryesor është të qëndrojnë në elitë. Amir, me këtë 11 metër të realizuar.